Si dit e plot, a i shtjelej, mere dhe erë për mbi atë dhe, një emër gjergje kishte si djelin, tjetrin si hënën, Skënderbe. Dy brirë dhije kishte mbi kry, embleme vjetër e çuditshme, sikur ta dinte që mes dy brirëve, dy perëndori do të godiste. 24 luftra bëri, 24 vdekje theu. Çka mangut linte ditën Gjergji, plotësonte natën Skënderbeu. Pas vdekjes eshtrat ju ndan, në mjera varrat e ushtrin, gjithçka të shumt a je pati, të vetme kishte, veç Shqiprinë.